A po besoni, burra. Ka herë po tham shyqyr, more Zot, që dulëm mirë. Nuk më ka marrë menja që kena me pështu gjallë. Qasi ftofti. Nuk e man men, as baba, as babgjyshi. Diçka ftofti hata shumë u konë. Bash dimën i fort u konë, po shyqyr që patëm dru, patëm sene, i dore patëm edhe dulëm diqysh, Po. E ishallah s'kthehet mu qasi të ftofti. Ishallah, more Zot. Ha. He, more burra. Ha? Ju pas kitë pos ushqim, pas kitë pos happy. Unë e kam shpinë të përrëni atje. Kur o bura, ma mlej komplet. Shpinë? Komplet ma mlej me kullëm. Ko. Qa është një udhë ditë po, ta dhe me hongën e pi. Unë mshel. Pra do me qelë derën, bura e kish mlu. Po. Ka i thmija, ka i gratë, për veti fort si shangosht, apo dhe, po thmija. Po, që. A, me thmi Kur zero. do zëti mos me të kërit, kur do me të pështue. Ha? Një aksham qele dera. Hini moca. Që maca? Besën zëtin, nuk e kum po mos i moc. Ase herunja, ty bezëti e dit, e të kom gjue. Qysh atë e koma, e qkyva mocen. Aj, det. E kena morë qatë moc, e kena shti, e kena pjek. Ka i ka shure buk, ka i ka shure buk, pasha zëti dëllën pranverë. Ej, qas po një, unë ja ka po mos preva zë që. Sot me di, i movi zëtë, sot e më thonë. S'ka zbovaki, Mocën pas tërë. s'pas bovaki.